se një turist duhet të vizitoj rajonin juglindor. Po si kur t'ju them, që diku në kontinentin e lashtë që quhet Europë, në një vend të vogël me emrin Shqipëri, ekziston një rajon që duket shumë i veçantë për të qenë i vërtetë. Po, në fakt, ky rajon ekziston dhe shtrihet në juglindje të Shqipërisë. Nëse një pjesë të historisë së Shqipërisë do ta kisha shkruar vetë, unë do të thoja: atëherë Zoti krijoi të fundit Shqipërinë dhe i dha asaj të gjitha të mirat. Rajoni juglindor i Shqipërisë është një thesar i fshehur i bukurisë autentike që duhet të zbulohet nga turistët. Korça, qyteti i bukur i luleve, është një nga pikat më tërheqëse të rajonit juglindor të Shqipërisë. Me bukuritë natyrore të saj, ofron peizazh të pazakontshëm për t'u rënë në sy të gjithëve. Përveç kësaj, trashëgimia kulturore e qytetit, e pasuruar me arkitekturën e lashtë dhe traditat e hershme, bën që vizita në Korçë të jetë një përvojë e mrekullueshme për çdo udhëtar. Po Gradeci, një qytet i vogël, i vendosur buz liçenit të Ohrit, është një tjetër perlë e rajonit juglindor. Me peizazhet dhe pamjet e mahnitshme të liçenit, Po Gradeci ofron një ambient të qetë dhe relaksues për udhëtarët. Gjithashtu, kuzhina tradicionale pogradecare, e pasuruar me peshkun e freskët të liçenit, është një tjetër arsye për ta vizituar këtë qytet. Maliqi dhe Devolli, me peizazhet e tyre të bukura malore dhe fshatrat autentike, ofrojnë një provojë të veçantë për turistët që duan të njihen në jetën rurale shqiptare. Traditat e këtyre zonave, si këngët dhe vallet popullore, përforcojnë identitetin kulturor të këtij rajoni. Në këtë mënyrë, rajoni juglindor i sinkronizon bukuritë e tij dhe kështu është bërë një thesar për Shqipërinë. Një vizitë në këtë rajon dhe do të doni të vini përsëri. Dua ta përfundoj me një shprehje që e karakterizon shumë mirë këtë rajon. Bukuria e juglindorit të Shqipërisë është një mrekulli që shkëlqen në zemrën e çdo vizitori.